Mirëdita nxënës së dashur, takohemi sërish tek lënda gjuhës dhe letërsisë shqipe përsëri me klasën e 7. Ne sot do të vazhdojmë me një si të re mësimore, e cila edhe pse është e njohur për ju, por do të vazhdojmë në mënyrë më të detajuar. Siç e shihni në ilustrimin e dhënë, shohim disa persona, të cilët po bëjnë çfarë pra? Ato po flasin në telefon. Pikërisht ne sot do të flasim për bisedën telefonike, të cilët e gjeni tek libri i nxënësit në faqen 6. Tek libri do ta shihni që keni dy biseda telefonike të ilustruara, nën A dhe nën B. Ne do të vazhdojmë të lexojmë bisedën e parë në mënyrë që të shohim se për çfarë bëhet fjalë. Unë ju sugjeroj që ta përcjellni me kujdes. Pallati i Kulturës, urdhëroni. Mirdita, jam Afërdita Gjonaj, nxënëse e shkollës Boshko Strugar. A mund të bisedoj me drejtorin? Drejtori është në mbledhjen e trupës artistike. A keni ndonjë porosi? A do të ketë mundësi të më presë nesër? Do të pyes, për çfarë do të bisedoni? Për shfaqjen teatrale që do të jap grupi artistik i shkollës në salën e Pallatit të Kulturës. Me jepni numrin tuaj të telefonit, do t'ju njoftoj sapo të bisedoj me drejtorin. Faleminderit, miru pafshim. Faleminderit. Kjo ishte pra biseda e parë, ne do të vazhdojmë me biseden nën B. Alo, Anila, po, dëgjo Anila, të dielën grupi teatral i shkollës sonë do të japë shfaqje në Pallatin e Kulturës. Për këtë do të japë shfaqjen? Për nxënësit e shkollës sonë dhe prindrit e tyre. Do të vishte më ndihmosh të regulojmë salën? Çthua, moj Eranda, ajo është salë madhe dhe nuk e regulojmë dot vetëm ne të dyja. Po i them edhe Majlindës dhe Bertit, ata janë shumë të mirë dhe do të vinë me siguri. Mirë se bëhemi një dore mirë dhe e regulojmë shpejt. Jo që ajo është salë madhe shumë e mirë dhe nuk besoj se ka ndonjë gjë të madhe për të reguluar, apo jo? Mirë, atëherë miru pafshim nesër në ora 8, para Pallatit të Kulturës. Miru pafshim. Pra, si që shofim, kemi të bëjmë me dy biseda telefonike, të cilat, me siguri e keni vrejt edhe ju, që ndryshojnë nga njëra tjetra, pra nuk janë të ngjashme. Por, ku e vrejmë ne këtë ndryshim? Ku dallojnë këta nga njëra tjetra? Që ne, që ju në fakt i kuptoni se ku është dallimi në mes tyre, ne do të shohim, pra do të shohim lidhje me disa pyetje se për çfarë bëhet fjalë. Të shohim pra tek biseda e parë, kush me kë flet? Shohim që tek biseda e parë flet nxënësja Afërdita Gjonaj, që është nxënëse e shkollës Boshko Strugar, e cila telefonon pra tek Pallati i Kulturës. Me kë flet? Nxënësja flet pra me një punonjëse nga Pallati i Kulturës. Për çfarë flasin? Tema që ato do të trajtojnë, për cilën flasin në telefon, është tema e shfaqjes teatrale, pra me që nxënësit do të bëjnë një shfaqje teatrale në shkollë. Çfarë marrëdhënie ka ndërmjet dy bashkëbiseduesve? Shohim pra që marrëdhënia e tyre është një marrëdhënie zyrtare. A ndryshon mënyra të folurit në këto dy biseda? Si që keni vrejtur gjatë leximit të bisedave, mënyra të folurit ndryshon. Pse? Sepse, tek biseda e parë, pra, kemi të përdorura fjalët, për shembull urdhëroni, mirdita, a do ketë mundësi, faleminderit, miru pafshim, e tjerë. Dhe shohim pra që kemi të bëjmë me numrin shumës, pra, ku folësit, bashkëbiseduesit i drejtohen njëri tjetrit në numrin shumës. Pse në bisedën e parë folësi nuk prezentohet? Do të thotë, ai nuk prezentohet sepse telefonuesi e din se ku po telefonon dhe nuk është nevojshme prezentimi. Dhe në fund, në bazë të këtyre pyetjeve, lind pyetja nëse bisedat janë zyrtare apo jo zyrtare. Atëherë, në bazë të gjitha dhënave të cilat janë përdorur tek biseda, vërejmë se biseda e parë është një bisedë zyrtare, kurse e dyta është jo zyrtare. Pra, tek biseda e dytë, kemi bashkëbiseduese, pra marrëdhënia të cilave është një marrëdhënie shoqërore dhe ato njihen me njëra tjetrën. Gjuha është gjuhë
fjalori që përdoren është fjalor më i lirë, fjalor më i përditshëm, kurse tek biseda zyrtare fjalori është pak më i kontrolluar. Çfarë kemi mësuar ne nga kjo? Pra, nga këto dy biseda që sapo kemi lexuar, kemi mësuar se mënyra e të folurit në telefon varet nga personi me të cilin flasim dhe nga problemi për të cilin flasim. Tjetër, biseda telefonike pra mund të jetë zyrtare ose jo zyrtare. Dhe biseda telefonike zyrtare dallohet nga biseda telefonike jo zyrtare nga mënyra e prezantimit të bashkëbiseduesve, nga kultura e tyre e të folurit, mënyra se si drejtohen njëri tjetrit, pra në njëjës apo shumës dhe nga fjalet që përdorin. Që ju të ushtroni do të thotë ta përvetësoni këtë njohuri edhe më tepër, do të punoni një detyrë shtëpie ku do të plotësoni fletoret e punës në faqen 6 dhe në fletoret individuale të shënoni një bisedë telefonike jo zyrtare. Detyra do të komentoni me mësimdhënësit tuaj. Unë ju përshëndes, miru pafshim deri në orën tjetër.